Komuna Rahovecit ka nderuar me titullin Ukshin Hoti, shkrimtarin tonë të shquar me famë ndërkombëtare Ismail Kadare, në një ceremoni të veçantë të kujtua komunikimi i Kadares dhe Ukshin Hotit, gjatë kohës që ky fundit ishte në burg. Ndërkohë u tha se besimi i Ukshin Hotit te Europa nuk duhet të humbë në Kosovë. Kryetari i komunës Rahovecit, Ismail Latifi, foli për kontributin dhe veprën e Ukshin Hotit, si dhe komunikimin mes Hotit dhe shkrimtarit Kadare. Bashortja Ismail Kadare, shkrimtarja Helena Kadare, e cila ishte pranishme në ceremoni, tha se Ukshin Hoti është një njeri që besoi dhe luftoi për ide duke besuar në një forcë të jashtëzakonshme që është në shpirtin e këtij vendi, të cilin historia e ka ndëshkuar vazhdimisht. Ndërkohë vetë shkrimtari Ismail Kadare ju drejtua aktivitetit me një video mesazh ku tregoi për marrëdhënien e tij me Ukshin Hotin. Unë ruaj për të mendimin më të mirë që mund të ketë njeriu për tjetrin. Çka kemi biseduar, çka kemi folur, çka kemi shkruar, i kemi shkruar njëri tjetrit për letra. Ishte një gëzim i madh që ne i jepni njëri tjetrit. Ishte një gëzim që ai i jepte, me sa duket, kujdo që me këdo që takoj. Dhe me këtë gëzim që merej me prej ti, edhe i kthehej ati, dhe ai gjithashtu na kthehej prapë ne, qarkullonte dhe bënte që mendimi për Kosovën, ëndra për Kosovën, tishte e gjallë gjithmonë edhe tishte e freskët gjithmonë edhe të mos shkaktonte asnjëherë lodhi ose mërzi. Në ceremoni ishte kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës Ramush Haradinaj, i cili tha se qytetarët e Kosovës duhet ta gjejnë fuqinë e pajtimit dhe të jetojnë në paqe duke mos harruar.